S-am pe... Keith, nu cam pe... Du-te iar, se... Ai nu e ca rau, ai se ca... Si da tema, ai se ca vrar, se... Cerce, po të merresh me budalike, po të merresh me drog me këte, po t'jesh në Angli, edhe t'vish në Shqipri, të duen gocët. Nu me me të mendimi që, ai ka bërë burk, vetëm më falë, vetëm më s'ket bërë burk për këshu, për dhunë, familie, për gjera, këshuden, për vrasje, burg mund bëje, se po të merresh me atë në Shqipëri, po të merresh me drogë, me gjetë, futesh burg, duan kosa, të duan lekë, unë me të mendimi që ta japi, se është me mendimi që në ta japi, se është për re. Duan, thjesht për hirtë lekëve, a? Po, lekë, po patë lekë, duan kosa, së patë, edhe ta prindri të se godë, lekë me lekë e duan, se duan pa lekë. Pa, gjykuar si prind, po ti si prind, për shumë ti që prind, si dhe bëja? Po i bje. Ok. Milaj, rosh, në Ancona, urime për emisionit. Mirë, shumë.